Mirë, duam të ndalemi pak tek një aspekt social. Një aspekt social për të cilin ne her pasere e kemi prekur në programin ton, por ndoshta sot konkretisht edhe mbas mbylljes së 2023-shit dhe fillimit të vitit të ri. Sigurisht me mbylljen e një viti fillojnë dalin dhe raportet, po si janë këto raporte në lidhje me shqiptarët të cilët birsojnë fëmi? A shtuar numri apo është ulur numri? Këtë na e solli rezultati 2023-shit, ku duket se ka një numër më të ulur, krasuar me vitet e më parshme. Shumë çifte nuk arrin dot që të kenë një fëmijë dhe për shkak edhe të infertilitetit. Por ndërkohë, përveç metodave të ndryshme të cilën ofrohen nga mjekët, është dhe një alternativë tjetër, ajo që në Shqipëri nuk është se nuk është bërë edhe më përpara, prej shumë vitesh, ndoshta dikur ka pasion ndryshe, mund të merrej nga një familje, nga fëmijë dhe rritej fëmia i tyre si ishte fëmia pra i lindur vet fëmia biologjik. Ndërkohë që sot është mundësia edhe të mundet që të birsosh një fëmijë. Megjithatë, kjo gjithmonë është parë si metoda e fundit. Pra, metoda e fundit, ndonjëherë dhe e shmangur. Po, për vitin 2022 ishin rreth 34 kërkesa brenda dhe jashtë vendit, u bën rreth 22 birësime, nga cilat 16 brenda vendit dhe 6 jashtë vendit. Preferenca e qytetarëve është nga mosha 1 deri në 3 vjeç, kryesisht nga çiftet e reja, por ka edhe mosha më të mëdha dhe duan kryesisht një moshë më të madhe, 5 apo 6 vjeç. Ne do kemi mundësinë që ta flasim me Nerenza Aliun Dranga, specialiste e shkencave sociale, Komiteti Shqiptar i Birësimit. Mirëmëngjes, mirë se vjen Nerenza. Elira Bylykbashi, doktoresha, ginekologe, mikeshe programit ton, mirëmëngjes, mirë se vjen. Mirëmëngjes, mirë se gjeta. Nerenza, ka rënë numri në 2023-shin. Jemi në këto raporte, sepse qarkulloj një lajmë ku thuaj se ishte rritur numri i birësimeve. Jo, në fakt, nuk është rritur numri i birësimeve, nuk është bazuar në statistika, për shkak se, por kjo nuk varet as nga kërkesat e çifteve dhe as vet nga mos mundësia e tyre për të birësuar. Pse, nga çfarë varet në të vërtetë? Kjo varet vetëm nga prurja e fëmijëve për birësim që vinë në Komitetin Shqiptar të Birësimit. Ose më saktë të shprehemi nga numri i fëmijëve të deklaruar të braktisur me vendim gjykate një vit më parë, sepse... Shiko, dhe me thënë ti thuaj që këto raporte në nga të regojnë edhe që ka më pak fëmi të braktisur? Po. Ka më pak fëmi të braktisur? Ashtë eksaktësisht ajo që të regon kjo shifër. Ne kemi pasur 34 birësime të kryera në 2022-shin dhe kemi vetëm 22 birësime të kryera në 2023-shin. Që do të thotë, një vit më parë se 2022-shin, le themi proceset gjyqësore që ka nisur për deklarim braktisje gjatë 2020-s, 2021-shin dhe në vijim, ka sjell një numër të lartë fëmijësh të braktisur në 2022-shin dhe kjo është bërë një arritje që brenda saj periudhe në të cilën fëmijët janë depozituar si dosje në Komitetin Shqiptar të Birësimit, me njëherë të jenë birësuar brenda atij viti. Pra, ne kjo shifër na tregojnë që ka më pak fëmijë të cilët janë të abandonuar, të cilët janë të braktisur. Me vendim gjykate, duhet ta theksojmë. Pse me vendim gjykate? Për ta sqaruar pak edhe ne për ta kuptuar. Të gjithë ne si popull kemi atë paragjykimin, le të themi, ose nisemi nga shifra që i dëgjojmë tek tuk, që institucionet e fëmijëve janë plot, që fëmijë të abandonuar, të braktisur ka shumë, që si lën këto nëna, si lën këta prindër, si braktisi. Por në fakt, fëmijët të cilët braktisen përkohësisht në institucionet të përkujdesit, nuk janë fëmijë të mundshëm për të birësuar. Janë të lënë përkohësisht në institucionet që në një moment të dytë... Pra që familja e lë, sepse nuk ka do të mundësi që të mbaj, e mundësin ekonomika. Dhe në momenti që ajo forcohet, apo në momenti që dikush i afërt i gjendet pram për ta marrë për sëri në familjen biologike, apo ta afërm, a i fëmijë meret për sëri dhe kthehet në familje, por nuk është kontingjent. Qartë, po kjo është i numër i madhë që i fëmijëve të cilët, ose i familjeve të cilët e kanë që rrimë provizorisht aty? Relativisht është lartë. Êshtë krasuar me vitin e më pashëm, është më i lartë? Krasuar me vitin e pashëm, nuk mund të them statistika konkrete, sepse i përkasin Ministrisë së Shëndetësisë dhe Përkujdesjes, nuk lidhe direkt me ne. Me komitetin? Por di të them që për shkak të deinstitucionalizimi që po bëhet, që ato shpit nuk janë në të njëjtën
në format që kanë shumë për para për të mbajtur gjithë fëmijët, por për t'i bërë rezident, këto fëmijë që kanë qënë në institucione, po merret një vendim ose për t'i kthyer në familje biologjike ose të deklarohen braktisur për birësim. Në të tilla kushte ka më pak fëmijë. Dhe kjo është edhe shkaku i rënjes numrit të birësimeve, që prurjet nga institucionet e përkujdesjes së fëmijëve për ne janë shumë të pakta. Po kërkesat vazhdojnë që të jenë të larta? Po, vazhdojnë që të jenë të larta. Normalisht janë pak më të lartë, pak më të ulta krahasuar me vitin e kaluar, por nuk theksojnë ndonjë. Më të ulta me vitin e kaluar. Po. Më shumë kërkesat vendase, okay. Ndërsa kërkesat se... ndër vendase janë në rritje. Okej, okay, mirë. Që të flasim me doktoreshën tani, pra, duket se statistikat më të ulta në birësim, po ndërkohë janë më të larta, më të ulta gjithashtu dhe në braktisje. Në braktisje. Pra duket sikur po shkojmë, po, nuk është se rakordohet shumë e lajmet, me thënë të vërtetën, se nga aktualiteti që ne kemi parë, kemi dëgjuar edhe braktisje në Bodrum, edhe... Po, po këta në rase sporadike nuk është e kuptoj, nuk e përgjithsojmë dot. Nuk e dot. E drejt. Tani, ideja është kjo që, unë dëgjova me vëmendje zonjën dhe ideja e kuptova që kur ishim tek dhoma që po prisim për të ardhur këtu, bërëm disa pyetje dhe një bisedë. Po. Edhe unë në kënd vështrimin tim kisha idenë që ishte shifër shumë e madhe fëmijëve që do birëthoheshin, në më dishtë reagimin kur mora vesh. Dhe po mendoja dhe po gjeja një lloj shkaku. E para është ulur numri aborteve. Më falë, është rritur numri aborteve. Është rritur numri aborteve. Dhe momentin që kemi rritur numrin e aborteve, sigurisht që nuk kemi posibilitetin të kemi fëmijë të lindur të cilët do braktisen. E kuptoj. Abortet e bëra në moshat e hershme, brenda 6-7 javësh të shtatzanis, bëjnë që pacientet të marrin vendimin shumë shpejt, sepse marrin akoma pa dëgjuar rrafet e zemrës së bebit dhe janë shumë më kohë të marrin vendimin. E para, pra nuk e dyta, bëjnë dot atë lidhjen... Nuk e bëjnë dot lidhjen shpirtërorit për të pasur atë mundësin, pa mundësin për të marrur vendimin për abortin apo jo. Dërkaq, ajo që ka mendoj unë që mund tjetë shkak, i cili ka ullur të pjesën e numrit të birësimeve, është sepse metodat e riprodhimit asistuar, sigurisht u kanë dhëmë pacientëve mundësin që edhe në qofë se në mënyrë natyrale nuk arrin të ngelin shtatzan, të kemë posibilitetin. Dhe ecim akoma më tutje, pra një hap akoma më tutje, që edhe në qoftë se ka pa aftësi vezoriale të pjekjes së vezëve nga ana e nënës, apo pa aftësi të prodhimit të spermatozoideve nga ana e babës, e kanë çiftet në konceptin e tyre të paktën mentalitetit shqiptar, më sa shofu në pacientët e mi, e kanë më komode të bëjnë një shtatzani të tyren me egg donation, pra të marrin vezë hua, apo me sperm donation, se sa të venë dhe të birësojnë. Pra në një farë mënyre, kjo ulja e kërkesave për birësim nuk është thjeshtë se është rritur riprodhimi natural, por sepse normalisht janë shtuar... Sepse shkenca, thoni ju, ka ecur për para. Ka ecur për para. Pra ju, thoni, më të letë e kanë të pranojnë, për shëmbull, po, psikologikisht, një egg donation apo sperm donation, po. Sperm donation ndoshtë akoma dhe më shumë, se po flasim për një shoqëri patriarkale, po. Që e cila nuk e percepton do. Po, sepse normalisht, pra nuk më shumë një çift që të marrë. Ka një gjë, psikologjia shqiptarit është pak e çuditshme, dhe e kanë më komode ajo pjesa e marrëdhënies brenda në çift që marrin një vendim të përbashkët që do huazojmë ose vezët ose spermatozoidet, por ama ne nuk i bëjmë gjërat institucionale, të vëm me letra me gjykata të birësojmë një fëmijë ta kemi. E kuptoj. Sepse normalisht e shohin si një procedurë e cila zgjat edhe shumë. Është steril, po pse s'po bëjnë, e kanë akoma e vuajn. Do të thonë akoma e vuajn. Nuk e kuptojnë që njeriu mund të vuajë nga infertiliteti apo steriliteti, një lloj siç mund të ketë çdo lloj sëmundje tjetër. Po, ju po thoni që është rritur numri i aborteve. Po. Ose mundësia për të bërë një abort edhe në javët e para. Po pra planifikimi familjar u bën pacientëve që normalisht ose të vendosin mos të lindin shtatzani sepse ka dhe metodat kontraceptive. Ne themi abortin është një element i cili ul numrin e fëmijëve të lindur dhe të abandonuar, por mos harrojmë një gjë që metodat kontraceptive, pra hyrja e planifikimit familjar dhe kulturimi që kanë tani shtresat riprodhuese, bëjnë që me metoda kontraceptive si femërore, si mashkullore të kemë posibilitetin mos të kenë shtatzani. Të pa dëshiruar, sigurisht. Të pa dëshiruar, sigurisht. Dhe kur s'ka shtatzani të pa dëshiruar, sigurisht, dhe fëmijë të abandonuar nuk do kemi. Por shtatzani për shkak të infertilitetit, a është rritur?
Shtatzarit për shkak të infertilitetit, pra, të mungesës, shiko, është një gjë. Paraprakisht do të them çfarë është infertiliteti që do kuptojmë pastaj se si ndodhin gjërat. Pra, nëse një çift tenton më shumë se 12 muaj, jetë seksuale normale dhe nuk arrin shtatzani, themi që është çift infertil. Dhe është momenti që do vini tek mjekët për të marrë vesh kaqet janë femërore apo maskullore. E kuptoj. Dhe normalisht është një gjë, shanset për të pasur problemet e infertilitetit janë një lloj si te femrat, si te meshkujt. Pra 40% për 40% dhe 20% është ajo pjesa me shkaqe të përgjithshme të panjohura. Mund të jenë të dy shumë mirë dhe në fund fare prap nuk arrijë gjë. Dhe është një gjë që infertiliteti maskullor është në rritje. Ne mbajmë mend kemi bërë një bisedë, kemi pasur te doktor Rievin këtu që diskutuam që po ndryshojmë sipas OBSH-s dhe vlerat e spermogramës normale. Sepse e vërtetë është. Ka ndryshuar gjithë bashkë kemi qenë. Dhe normalisht është pjesa që tek meshkujt kemi numër të madh të meshkujt që kanë nivel të ulët të spermatozoideve. Okej. Okay. 1 në 20 meshkujt presupozohet që kanë probleme me lëvizshmërinë, me shpejtësinë, me numrin, që sigurisht bëhet pjesë që hyn te grupi i meshkujve infertil. Dhe 1 në 100 meshkujt është azofare, nuk ka fare që lidhet me spermatozoide. Që sigurisht ky është agri i njerëzve të cilët do shkojnë ose drejt riprodhimit të asistuar ose do shkojnë drejt birësimit tek. Po egg freezing është shtuar, pra ngrirja e vezëve. Atëre, egg freezing është shtuar, sepse ne për infertilitetin, përveç se ka probleme mjekësore, ne duhet të timshojmë faktit që martesa tani po bëhet në mosha goxha më të avancuara. Vendimi për të prindëruar po poritet, po shkon mosha mesatare e prindërimit për herë të parë në mosha goxha më të mëdhaja, pra po kalon 33-35 vjeçët. Nëse dikur 25 vjeç shqyeshe që ore pse s'po lind fëmijë se vajti von, tani 35 vjeç femrat mendojnë akoma a është momenti i dur. Dhe egg freeze është bërë trend tani, sepse pacientet femra, femrat të cilat janë në karrierë dhe që akoma nuk kanë gjetur partnerin e duhur apo që mendojnë që të jetë babai ideali i fëmijë për veten e tyre dhe babai i dur për fëmijën e tyre, sigurisht mendojnë bëjmë friz të vezëve dhe normalisht momentin që ato vendosin për të riprodhuar, edhe në qoftë se aftësia e tyre fekonduese ka rënë, sigurisht i përdorin vezët që i kanë të ruajtura. Ai shkon ndonjërs në mend që të birësoj. Apo gjithmonë është egg freezing. Të gjej një donator ndoshta të spermës, një partner të duhur, po tek birësimi nuk i shkon në mend. Birësimin kënd vështrimin tim e kanë alternativë të fundit, po të fundit fare. Do të thonë në eksperiencën time prej shumë vitesh si ginekologe e kam dëgjuar si kërkesë për birësim që e thon po sigurt të birësojmë. Të birësojmë. Në 3-4 raste. Dhe të mendosh që kam të paktën, nuk ka shumë vite. Të mendosh që kam 26-27 vite mjeke ginekologe. Nuk është se ma kanë kërkuar shumë. Dhe më thonë, vem për erë të parë, të dytë, kam pacientit që kam bërë 8 IVF, fekundimin in vitro. Dhe vazhdojnë me luftojnë në aspektin, i them duke në njërës të po luftoni me mullin të erës. Se në qofë se ti e tenton, dhe shumë erë dhe ne ua edhim si alternativë dhe themi, shiko, momenti që kaloni kaq peripecira shëndetësore, momenti që ti njërë merë vezët borç, se kështu vetë, tjeder, apo merë spermatozoidet borç, atëherë ti shko birëso dhe jepi familje, jepi jetë një fëmije që normalisht e ka nevojë atë. Në fakt, po në rëndë. Në fakt, do të thënë, nisëm nga puna jonë, ne shohim gjërat krejt ndryshe, sepse ne aty... Shumë bukur, jemi këtu për t'i ballafaquar edhe këto realitete. Ne shohim krejt ndryshe, sepse ne kemi mundësin që të zhvillojmë intervista me të gjithë aplikantët të cilët drejtohen tek ne. Dhe në intervista ne thellohemi mbi gjithë historikun e tyre jetësor, që nga momenti i parë që ata kanë pasur këto peripecit për të mos lindur fëmijë, mënyra se si ka ardhur ideja në mendje të gjitha, dhe aktualisht janë rreth 36 çifte, të cilat presin shqiptare flasim, jo vetëm me origjin, por që aplikojnë nga vendi jon. Nga vendi jon. Ndërsa jashtë normalisht janë ka dhe shqiptar nga jashtë që aplikojnë. Po sigurisht, por ne i trajtojmë si aplikant të huaj për
ata janë të huaj. E kuptoj. Por ama janë ka një pjesë që mund të jenë shqiptar që jetojnë jashtë. 36 aplikues në vit, më fal. 36 aplikues në vit kundrejt sa shumë bëhen IVF në vit. Në Shqipëri, sigurisht, nuk e di statistikisht se sa e krahasojnë. Me raportet duhet të jenë shumë të mëdha. Prandaj po të them që janë shumë pak. Normalisht janë shumë pak dhe qëndron ajo që tha doktoresha që ata drejtohen tek Komiteti i Birësimeve pasi kanë kaluar shumë peripeci. Vërtetësisht. Pasi kanë provuar disa herë tentativat mjekësore. Kanë mbush shpresat, kur e shofin që është shumë të rallë dhe le të themi me pikatore, po raste sporadike ata që mund të kenë dhe fëmijë biologjik dhe të jenë drejtuar. E kuptoj. Shumë të rallë dhe në vite. Por ata që nuk kanë mundësi dhe për shkak të infertilitetit apo edhe shkaqe të ndryshme, nuk kanë tentuar deri në 8 herë apo 7 herë, që në tentativën e parë dhe të dytë që shikojnë si rrugë të të pa mundu drejtojnë të komiteti shqiptar. A kanë nga ata të cilët kanë birësuar edhe më pas mund të kenë ardhur tek ju se janë bërë me fëmijë? Po, kanë nga ata që kanë birësuar dhe për herë të dytë. Unë kam pacient që kanë birësuar, kam dy paciente. Po? Fëmijët janë të rritur tani, mund të kenë kaluar 15 vite, ndoshta fëmijët. Kanë birësuar. Po? Dhe me njëherë pas birësimit kanë arritur shtacionin normale vetë. Do me thënë, kanë provuar fekondimin vitro, nuk kanë arritur. Do të thonë, bëhet fjalë 15-16 vite të shkuara kam bërë, janë histori shumë të bukura, do të thonë, puna jonë është sa e lodhshme, po aq emocione pozitive ka dhe ka kështu raste të veçanta të cilat të ngelin në mendje. Na e sillni një histori të tillë, doktoresha, na e sillni një histori të tillë, patjetër. Është pjesa e drejtë. Është burim frymëzimi, ka frymëzim më të bukur se sa. Pacientët të cilat kanë bërë fekondimin in vitro kanë pasqen të pasuksesshme. Kanë dhe fekondimin vitro jo këtu, sepse për para shumë viteve, bëhet fjalë për shumë vite për para, më shumë, afërsisht 2 dekada, kam bërë fekondimet jashtë, nuk kam pasur sukses, dhe me ato kosto që bëhe 20.000 euro një fekondimin vitro, njërë një ko, dikur shumë shtrejnë. Dhe vinë shumë të lodhë. Dhe ndërka që kam bërë birësimet, dhe me njëherë pas birësimit, në vitin e parë të birësimit, kanë arritur shtatzani vetë. Dhe kjo fut shumë në loj faktorin psikologjik. Sepse normalisht është e po kjo qift që ka tentuar s'ka arritur, dhe ndërkaq, kështu vjen shumë ëmbël një shtatzani pas një birësimi. Dhe ne kemi pas raste, por normalisht do të ruajmë konfidencialitetin, absolutisht, është puna numër një tek ne, por kemi pas raste që në momentin që kanë prindi kanë shkuar për të bërë për shtatshmërin me fëmijën, nëna ka qenë shtatzan. Dhe ndërkohë, dhe më thënë që priste fëmijë biologjik, ka qenë një kohësisht duke birësuar. Se nga që është një proces i gjatë, thuaj që ndodhë? I gjatë, jo deri në lindje, se deri në lindje normalisht e kishte marrë në shtëpi, por në momentin e dy javshit të përshtatshmërisë që duhet të takonte fëmijën dhe të përshtatej me të, normalisht, kur ne e thirën për t'i bërë propozimin, nëna ishte shtatzan dhe detyrimisht ne pyetëm nëse do të vazhdonte të birësonte apo do të ishte dorë, dhe shumë nga këta çifte që ndodhin që të mund të ngeli shtatzan, thonë që okay, me mbarësia na erdhi nga pjesa që morëm të iniciativë dhe kur në botë nuk mund të heqim dorë dhe njëkohësisht i kanë vazhduar edhe lindjen natyrale dhe procesin e birësimit. Ka prindër të cilët kur dëgjojnë për shembull një histori apo një rrëfim të tillë, ndoshta edhe siç mund të dëgjojnë se sot mëngjeset mund të jetë dikush që mund të jetë duke na dëgjuar edhe thotë të motivohen, ndodhe edhe kështu edhe mund motivohen edhe mund të zakonisht motivi nga nisen janë pikërisht historitë më pashme të birësimit që mund të kanë ndodhur në rrethin e tyre familjar, në komunitet dhe zakonisht në ndodhë që në ato zona kur janë kryer më shumë birësime, në ato zona ndodhin që shumë bukur, se do të pyesja pak për zonat, në fakt po ishte fillimi edhe nuk ndaleshim dot. Ka zona të cilat shqiptarët e kanë hequr këtë paragjykimin që ju e shikoni që mund vinë më së shumti? Po. Pra bëni një krahasim dot demografik? Nuk bëjmë dot krahasim demografik për shkak se kemi shumë një numër shumë të ulët dhe thash për 35 çifte supozohet që pothuajse nga një çift në çdo qytet të kishte, sepse janë shumë pak, por që kryesisht në Tiranë, sidomos. Kryesisht është Tirana. Tirana, edhe pra ata që janë të ardhur në Tiranë, por nuk ka të bëjë vetëm me mentalitetin. Dhe ajo që na rezulton më së shumti është mbështetja e rrethit familjar, të afërve, miqve që kanë në punë, që i mbështesin. Dhe ajo që duhet të ballafaqohen shpesh aplikantët është fakti që duhet të drejtohen në institucione të ndryshme për të marrë një dokument lidhë me birësimin. Për shembull do të shkojnë te mjeku dhe ai do deklarojë që je i aftë për birësim. Po thonë, për një vërtetim. Në këtë mënyrë ata përballen me frikrat e tyre,
Njohin njerëz të rinj dhe kur marrin brapsh një inkurajim për shembull që bravo ju qoftë, po bëni një iniciativë shumë të mirë. Marrin mbështetje dhe kanë shumë të lehtë rrugën, pastaj ndodh ndryshe nga çka kishim menduar. Shiko, për ata që na ndjekin, si mundet, domethënë është e lehtë si procedurë, ku mundet ata të informohen, vinë të informohen? Vetëm pranë Komitetit Shqiptar të Birësimit, ose në rrjetet tek rruga e Mine Pezës, ose te kryqëzimi prokurorisë, sepse okay, kanë ashtu siç mund të njihet. Siç mund të njihet. Okej, okay, kryqëzimi prokurorisë. Apo mund besoj edhe në rrjetet sociale, se tashmë edhe nëpërmjet adresës tonë elektronike, mund të marrin nëpërmjet numrit të telefonit, janë të gjitha në faqen zyrtare të Komitetit Shqiptar të Birësimit. Shumë faleminderit, në rëndësi që ishe me ne.